Të dashur shikues, jemi rikthyer në studio, kësaj radhe tek gratë apo burrat, do të diskutojmë se kush rrezikon më shumë. Edhim që rrezikshmëria kështu në çdo aspekt, qoftë në punë, qoftë në ndonjë vendim të përditshëm, është pjesë e jetës sonë. Për me trajtuar këtë temë së bashku, e kemi të ftuar në studio Behar Bajraktari, gazetare. Mirëseardh. Mirësi u gjitha. Alba Rama, bankiere. Mirëseardh, Alba. Mirësi u gjitha. Faleminderit për ftesën. Veton Berisha, ish deputet, mirëseardhës Berisha. Mirëse gjeta, faleminderit. Si dhe Shëndret Lumi, gazetar. Mirëse gjeta. Së pari, mas jemi tek emisioni fundjavë, Behare si gazetare, e ki fundjavën tamam fundjavë, apo nuk i ke ditët e ndohër atë javës? Jo, i kam të ndara, fundjavën gjithmonë e kam pasur shtu në diele me ndoj pushim, shtu të punës, po më ndodhë shumë shpesh që nuk e kam pushim, janë obligime të cilat gazetaria stile ndo njëherë, por edhe si prind gjithashtu që jam si non, natyrisht që shkojnë me djali në për cilin e basketbol, kështu që ajo mbetet pika kryesore, relaxin e në të vërtit. Po. Alba, fundjavat për ty? Po ashtu edhe unë kam një fund në javë disi më të ngarkuar, sigurisht gjatë ditëve tjera të javës jam në punë, këtë vikend e shfrytëzoj më shumë për të marrë me obligimet e mia që kam besin, do më thënë për te i punës, kështu që këtë herë që ta mundësi do më thënë vija edhe këto, njëj do më thënë kështu. Një rutin kështë e fundjavës. Shëndret, gjatë javës je mjafti hershëm, apo flenë më shumë gjatë fundjavës? Unë me nëzë e presë, Lorinda, vikendin, për të pakten për me mbush atë normën e gjumit, sepse jetanatës ma veç ka marrë fund për mu, sepse është shumë shtirë me huzgjun më nxes. Këm byllat kapitula. Këm byll monti, e tash është pak ma egzushme këj fakti kur gjenë vikendi që me shiju pak gjumin, por që shta dhe Beharja, gazetaria ndo njëherë din me dalë prej binarëve, kështu kur gjemi në pushim, por që është kryesisht e lirë. Së të Riberisha, fundjavat për juve? Edhe ne egzohemi shumë fundjavës, për faktin që gjithjava shumë e ngarkume, pas qetej me një familje cila të gjithë janë të angazhuar, edhe i fëmiju i vogël yni, bashorti është doktoresh, është ginekologe, e ka jetën të për të ngarkume, do më thonë është doktoresh klinike, dhe pas taj pas ditën në ordinancë, edhe ju thonë drejt, po ta dhja që është ka që ngarkume profesioni doktoreshës, Mirë, fundjava ku ju bashkojnë? Po, herë pas herë, por kërkesat, do më thonë, janë kërkesa shumë dha të atyne që kanë pacienteve, dhe me të thonë drejtë shpesh kemi ndërhyrje dhe në atë planifikimin tonë, i gëzojmë i shumë, nuk e shfrytëzojmë sa e meritojmë, me gjithat, jemi të rrjedhë, po mendojmë që me qanë aktiv, edhe e kema të pjesën e ndamë, me prindin na jetojnë në Pej, ne në Kneni, në Prishtinë, dhe normalisht vikendi mundohemi me qenë sa më bashkë tyne, afer tyne. Në qëtë në bukur të pejës që kemi krejtë për qef, të fillu prej regjizë, prej kameramanave, prej me e krejtë e kemi një gjithë shmëri të bukur me pejën. Në thonë drejtë, me nëzëspresim e shku atje dhe me kalu vikendin. Mirë Beare, po ja fillojmë kështu me diskutimin, kush mendon që rrezikon më shumë edhe pse? Janë shumë arsye, janë shumë faktor, janë shumë rrethana, studimet të ndryshme kanë treguar pra për mënyrat të ndryshme se si kush rrezikon, pastaj i kemi shembujtojnë personal, shembujtojnë të rrethit, se cila palë rrezikon më shumë ose jo, pra ndaj nuk mund të themi kështu në mënyrë të prejër se burrat rrezikojnë më shumë ose gratë rrezikojnë më shumë, edhe pse kohë të fundi studime po nxjerrin në pas se gratë po rrezikojnë më shumë për vendime, por edhe për gjëra të ndryshme në jetë, pra ndaj tash dhe dalim jashtë stereotipeve ku jemi mësuar gjithmonë të themi që burrat janë më guximtare dhe pra vendosin më shpejt ose marrin vendime ose guxojnë të ndërmarrin diçka, pra kjo nuk mund të themi që është çështje gjinore, por është çështje edhe individuale gjithashtu. Pastaj është edhe çështje intelektuale dhe familjare, se ndikon në çfarë familje i rritur, për guximin që duhet ta kesh, për vendimet që duhet t'i marrësh. Pra njerëzit ndahen mandej edhe në dy grupe, ata që janë frikacak dhe ata që janë guximtar. Kjo është për një mend është çështje edhe intelektuale dhe në mënyrë se si ndikon se si i rritur, pra që të mos tolerosh që frika të kaploj për vendimet që ti merr në jetë, edhe për mënyrën e qasjes në shumë aspekte, në shumë gjëra. Prandaj guximi ose vendimarrja nuk mund të ndahet në çështje gjinore, por në çështje individuale, edhe në çfarë rrethanash ti je rritur, në çfarë rrethanash ti jeton, edhe në çfarë aspekti pra ti qëndron vendimeve dhe veprimeve tua. Por gjithsesi gratë po konsiderohen që janë goxha guximtare dhe marrin vendime, edhe kur ndonjëherë konsiderohen që ndoshta
nuk është momenti ose nuk janë rrethanat. Alba pajtohet që ndoshta është individuale, por për një pik për dalin gratë pak më guximtare, si pas studimeve gjithmonë. Po, plotësisht në fakte. Plotësisht pajtohem, do më thënë shoqëria shqiptare për kohësh, po përpëlitet një transicion, jo vetëm nga aspekti politik dhe ekonomik mirë, po më shumë në atë konceptual dhe moral, sa i përket konceptimit normave të sjelljes dhe parimeve që i kemi ne si shoqëri. Unë mendoj që nuk mund të them sigurisht një përgjigje konkrete tani se kush është më rrezikuar, domethënë janë më të rrezikuar burrat apo grat, mirë po ne mund përmendim domethënë faktorë të ndryshëm që i bëjnë njërin apo tjetrin më të rrezikuar. Dhe fatkeqësisht në vendin tonë grat janë më të rrezikuara, mendoj unë. Ndoshta kjo është si pasojë e mentalitetit, domethënë mentalitetit të vjetër që ende e trashgojmë, do më thënë në disa zona, madje në disa zona jo shumë larg zonave urbane, ne kemi ende atë mentalitetin e vjetër patriarkal maskilist, ku do më thënë djemët janë ata do më thënë që marrin më shumë vendime rreth grave, dhe grat ende, do më thënë ende pozita gruas në shoqëri është në diskutime sipër. Shëndet? Nëse flasim në cilësinë e rrezikut, çka cilësojmë rrezik, a rrezikojnë femrat apo meshkujt, pra në jetë, në socializëm, në komunitet ose diçka tjetër, unë mendoj që janë meshkujt, përkundër beharës, pavarësisht studimet që thojnë janë femrat, unë gjithmonë kur ti marrë studimet, gjithmonë thamë se kanë marrë mostrën e Kosovës për me studiu. Për atë arsye, mendoj që, po ta e kështu si përgjigje rufe, që mendoj që janë meshkujt. Berisha pajtohet se pastaj do ta fikse. Po, repetimin pastaj. Me thon drejt, e dëshirueshme është që të jetë një balans, domethënë në mes të dyve. Por rrethanat në Kosovë e dim se çka diktojnë edhe dim se si i sjellin të dy palët në situata të ndryshme dhe edhe unë pajtohem shumë me Beharën për pjesën që domethënë nuk të dy partë janë po individuale, por megjithatë mvarësia e grave është akoma e madhe, dhe më thonë që më varen shumë edhe vendimet e tyne, më varen shumë se sa mështeten prej burave, sa përkrahen. Mendoj që është një ndryshim që është i dukshëm, por prej përvoje po flasë dhe prej punës që kemi bo dhe prej terenit dhe njerëzve që njohim, mendoj që është duhet me u bo shumë ma shumë. Gratë për me pas një mundësi, fillimisht duhet me pas një pavarësi ekonomike, me pas një mundësi që ato me pas mundësi edhe me rëziku, sa do që ato rëzikojnë kur ato janë të varuna, s'kanë mundësi me rëziku në momentin që ato nuk e kanë një mështetje, qofë prej familjes, qofë prej rrethit. Akoma mbetet për me gjithat, ka storje të mira, ka storje suksesi kur vrejmë që gratë vërtit janë matë guximshme, po flasë për i përvojës, ndoshta në kuvendin e Kosovës, ka pas iniciativa shumë të mira edhe shumë të guximshme prej grave deputetet që me ju thonë drejt, burrat shpesh nuk kanë pasat guximin me ndërmarë veprime, por gratë kanë qenë shumë qëndrushme edhe janë për një me mua admiru. Unë besoj fuqishëm që këndryshim duhet me shku ma thellë, me pas mështetje institucionale, me pas përkrahje, edhe me konë ma i balansum. Unë akoma mendoj që nuk është mjaftueshëm i balansum, akoma burrat janë ata që vendosin, e drejtojnë, e kanë timonin e drejtimit vendimeve. Kështu që gradualisht duhet më bo, në rrethin të amë, familjen të amë, me ju thonë drejtë këtë rrezik që e bojmë bashkë. Nuk mundohem me vendosë bashkë, sepse edhe me marrë një me rreziku, pa mështetjet bashortës ose bashortja timen e ka është pa mundshme me adalë, po flasë prej përvoje edhe tasaj si një doktoresh, shumë e nivellit mirë, por po mësë ta kishtë e përkrahen time, ka qenë e shkelun, ka qenë shumë shtirë me adalë me imri i sukseset që e sot i ka. Pak po, deshta që të shetë disha tjetër, se onë i përmenda dy fakte dhe dy faktor. Një që është aspekti individual dhe nuk është aspak gjinor, edhe tjetër është stereotipet e cilat vazhdimisht pra kanë treguar edhe studimet që kanë treguar se stereotipet e kanë buluar atë aspektin e informimit të publiku i gjërë se grave ju mungon guximi ose hapi për të marrë një vendim. Përshkak se shoqërit të ndryshme janë balafaquar në periudat të ndryshme me shumë luftra, edhe guximi është konsideruar vetëm për burra që shkojnë në luft, edhe gratë të cilat qëndrojnë në shtëpi pra me familje ose me fëmijë. Por gjërat kanë ndryshuar me vite, me dekata, me shekuj,
Prandaj edhe ne nuk mund të themi që aspekti i guximit lidhet vetëm me individin, por edhe me rrethanat, por gjithsesi tash ne jemi në shoqëri demokratike, edhe natyrisht që secili ka mundësinë edhe të drejtën ta merr pra vendimin për çfarëdo që ka nevojë, qoftë aspektin individual, shpirtëror, pastaj intelektual e të tjera, të shkollimit. Por më duhet pa tjetër që ta përmend edhe një tjetër arsye që pra aspekti individual luan rol shumë të madh e jo gjinor për guximin që ti e merr për një vendim ose jo. Nuk është gjinor, është thjesht individi se si është rritur, kush ka ndikuar në jetën e tij që të mos qëndrojë nën hije, të mos pra jeti i njëri i frikacak, sepse e dim që zakonisht frikacakët pra nuk marrin edhe vendime, por edhe nëse i marrin të gabuara të shtyr nga të tjerët e jo nga parime ose jo edhe nga zotimet që i kanë, qoftë personale, qoftë profesionale. Prandaj s'mund të them që pra vetëm njëra gjini është më e guximshme ose jo, megjithëse studimet vërtet edhe i kam konsultuar ato paraprakisht që pra fermat janë goxha guximtare dhe po dalin përtej stereotipeve që i kanë konsideruar pra shoqëritë se femrat janë guximtare, s'mund të marrin vendime. Shoqëritën tim për një revolucion që me mujt me ndryshu situatë dhe kjo këmbgulja edhe guximin është ashtu më tepër. Dhe kjo është për mua admiru, po është vend pa. Po i kthejmë shëndritit, veç me pyetje pse burrat. Do are po besoj se po të intereson shumë. Cilat janë argumentet? Cilat argumentet? Këto me fakte. Që fakt, më bëj pak shoka, po në përgjithësi në qovë se pyetet sa janë ose kush janë më të, do të thëtë ne po kategorizojmë gjini edhe po flasim për një kategori cila më tepër po veqohet si si kategori që rrezikon më tepër. Tash, edhe fjala rrezikon, çka rrezikon? Nëse nuk kuptojmë marrin rrezik në punë, unë besoj patjetër që janë meshkujt, sepse kanë punë ndoshta më të rrezikuara. Çfarë, cilat? Për shembull ndërtimi. Kemi pas raste që kanë humbur jetën shumë meshkuj në ndërtesa të larta për shkak të natyrës. Po thua çështje profesionale pastaj. Pikërisht, për atë po tham, për çështjet punës. Tash tani, nëse marrim rrezikshmëri mbi karrierë, është tërsisht individuale, si që tha edhe Beharja, edhe nga intelekti nëse ku është zhvillu, ku është rrit, nga edukimi hershëm familjar. Të gjitha këto, po besoj, përthekojnë komplet strukturën e një karakteri ose një personaliteti që e krijohet në edukimin e hershëm. Edhe pastaj është ajo pjesa shoqërore në shoqëri ku gjendesh në një komunitet, ndoshta, edhe varësisht prej bisedave, tashmë edhe bisedave tabu, bisedave të cilat janë me emancipim të lartë, ndoshta edhe me një tema të cila diskutohen në tavolinë tonë, janë ato që mundemi mi cilësu të guximshme ose jo. Sa janë femrat të guximshme të flasim për shembull për ngacmime seksuale? A rrezikojnë ato që ta tregojnë, të raportojnë? Është një numër shqyrë zotit, është një numër në rritje që është rrit numri raportimeve të ngacmimeve seksuale. A është kjo një rrezik? Mund të cilësohet, sepse në ditët e sotme vajzat rrezikohen nga kërcënime të ndryshme. Edhe kjo është tjetër një kategori që ato janë të më të rrezikuara, ndërkohë që meshkujt nuk rrezikohen nga kjo pjesë, e që i baraspëshon me pjesën e punës profesionale. Çështja mentaliteti, se ajo është individuale, leadershipi, udhëheqja. Po pra. Që nuk ka të bëjë me gjinin, sepse dikush pra ndonjë mashkull është mashkull pra me ato elementet alfa, femrat janë me elementin alfa që udhëheqin, pra janë lider, janë udhëheqës, edhe nuk ka të bëjë me gjinin, por është pastaj tjetër aspekt kur rrethana shoqërore, kulturore kanë treguar për shembull në rastin e Kosovës, por edhe shumë shoqëri të tjera që femrave nuk është dhënë mundësia ose është pamundësuar. E është tjetër gjë ajo, pastaj tjetër gjë nëse degëzojmë pak këtë temë, nëse e thellojmë kur flasim që të dyja paleve ju jepet mundësia, kanë shansen për të treguar pra aspektet të tyre intelektuale edhe të njohurive edhe profesionale e personale, pastaj aty mund të flasim ndryshe se cilët janë më guximtar. Edhe në rrethana tona dhe në rrethet tona dhe profesionale dhe si gazetare mund të flasë që po femrat po tregohen më të guximshme. Pra edhe për të marrë vendime, edhe për të ngritur, unë thash në rrethana të mia profesionale. Dhe më thënë që ka unë njof gazetare dhe gazetar, ku do të brenda dhe jashtë medjas ku punoj, femrat po e ka një guxim për të treguar, pra edhe për të marrë vendime, edhe për të udhëhequr gjithashtu, është tjetër punë, pastaj me çka ballafaqohen me situata të cilat nuk varen krejt prej aspekteve individuale, por varen
për rrethanave, ku jetojnë, si punojnë. Ti e patëm një panelist në studio që tha për shkak të rrezikshmërisë dhe guximit që e kanë tregu shumica prej kolegeve tona gazetare që kanë qenë në veri, si të mos gjatë raportimeve, ta pse është bëj aq buj e madhe vetëm për gjinin femërore, e jo edhe për gjinin mashkullore, që ndoshta kanë qenë prapa kamerave, kameramanat, apo edhe gjinia mashkullore tjerë që kanë raportu. Po ne e dim, Lori, që ne e dim që via pare medias janë gazetarët. Pastaj vinë stafi për cjeles, që janë shumë të rëndësishëm, janë kameraman, janë pastaj të tjerë, por via pare janë gazetarët. Prandaj e para pikë që përmendet janë gazetarët, qoftë në studio, qoftë në teren. Edhe kjo ka qenë e vërtetë dhe janë fakte publike që ne s'mund t'i mohojmë, edhe faktet s'mund t'i lëvizim, që po vajzat, grat kanë qenë teren, edhe janë balafaquar pra me një ashpërsi të papar. Kur krejt burrat ne e dim si gazetar, pra i zënë gjitha e ekranet televizive, por edhe prime time ose premierën si orar. Prandaj edhe kjo është e pa drejt, jo pse grat dhe vajzat nuk janë të afta për të hequr debate edhe për të bërë emisione edhe shumë të mira madje, sepse kanë këndvështrime madje edhe shumë ndoshta më të hapura dhe diapazoni më të madh. Diskriminimi është tjetër gjë, guximi është tjetër gjë. E tash ne mund të flasim ndoshta ndonjëherë tjetër se a janë grat gazetarët e diskriminuara në Kosovë. Dhonë publikisht them që po, janë të diskriminuara. Përkundër që i kanë aftësitë edhe përkundër që kanë treguar pra rezultate qoftë në teren, qoftë në studio, po gazetaria bëhet të të dyja, edhe në studio dhe në teren, po janë diskriminuar dhe vazhdojnë të diskriminohen për shumë arsye. Po, këtu pajtuam edhe unë plotësisht. Edhe në aspektin gjinor, vetëm se janë gra për shkak. Po, ose pse jemi gra. Jemi mësu. Përmendi oraret prime time, ne kemi janë të rrallë, domethënë prezenca e gazetarëve ose analistëve politike femra në për televizionet tona. Kjo është për një fat keq, megjithëse përmendi edhe diapazonin që mund ta kenë edhe e kanë bindshëm që mund të kontribuojnë sidomos në komunitet, sepse janë femrat ato të cilat i ndërmarrin më tepër kauzat që e atakojnë shoqërinë, edhe janë ato të cilat i dalin përballë, ndërsa ana politike më tepër merret në aspektin tepër shtetëror dhe legjislativ e shumë të tjera, por që ajo çka i atakon popullin, ajo që ja na atakon neve në përditshmëri janë femrat, ato të cilat i vendosin mbi tavolinë të diskutimit. Alba, kush mendon që i merr vendimet me lehtë dhe po, nëse ke diçka me ndërlidh me parafolësit? Sigurisht ne nuk jemi këtu për të bërë tani diferencën, domethënë mes femrave dhe meshkujve dhe faktit se kush rrezikon saktësisht më shumë apo jo, mirë po ne po flasim për realitetin ton shqiptar. Dhe fatkeqësisht, domethënë në shoqërinë tonë gjithmonë femrat kanë qenë ato më të shtypurat. Pastaj desha të ndërlidhem dhe me kolegun më herë që përmendi, është vërtet po një mashkull që femrës i siguron ta themi bukën, pra në një familje ku femra është e pa punë, mashkulli gjithmonë kërkon një statut më të privilegjuar dhe këtu pastaj vim të ajo shpreha prostitucioni maskuar. Dhe unë mendoj, do me thënë që femra duhet gjithmonë të kërkoj të drejtat e saja, do me thënë tjetë e pavarë, të t'i di, do me thënë, të cilat të drejta ajo i ka, dhe të luftoj fort për atë që dojnë, dhe asnjëherë do me thënë të mos ketë frikë nga këto paragjykimet mes gjinish. Dhe profesionin, në fakt, deri tani vonë, janë darë në baza gjinore, jo në bazë të profesionalizmit edhe të aftësisë. E tash mund të llogarisim stereotipet shoqërore se si janë ndërtuar dhe akoma ekziston ajo hija e këtij ndërtimi të stereotipeve që gjinin e kanë përcaktuar për profesionin. E përmendin ndërtimtarinë, ne e dim për shembull deri vonë pak inxhiniere ka pasur. Dhe tash inxhinieret gra janë të mrekullueshme. Asnjë mënyrë nuk po dua që ta vë poshtë anën ton tjetër ose të kundërtën ton meshkujt në asnjë mënyrë. Pra unë besoj në barazi, unë besoj në vlera individuale dhe unë besoj pra që në profesione duhet të jetë njëri profesionist dhe jo për shkak të gjinisë, por ne po flasim për një çështje që akoma është në shoqërinë ton ku njerëzit i vlerësojnë në baza gjinore, edhe është një akoma një tendencë që burrat i mbështesin burrat në pozita menaxheriale dhe jo pse për shembull një mashkull ose një burr ose ai person nuk i përmbush as kushtet elementare për të qenë në atë pozitë menaxheriale. Natyrisht për neve si gra është shumë fyse vetëm aty të vendoset qoftë një burr, veç pse është burr, por qoftë edhe një grua, veç pse është grua.
Dhe më thënë, ne duhet të jemi zhvillohemi si shoqëri që t'i vendosim në ato pozita, njerëz që din, njerëz kualifikuar, njerëz guximtar për profesionin e tyre, por jo për gjinin. Kështu që ne po krijojmë pra pabarazi duke i vendosur të dyja palët, qoftë gratë, qoftë burra në pozita që ne nuk ju takojnë. Që të krijonim këtë barazin, u dash që ne domethënë të kishim zhvillim e vërtet, po, domethënë të hinim në hap me edhe me gjinin maskullore. Ishte e nevojshme. Shkoni në realitet, po flasim për realitetin, për ato çka ne po përjetojmë, ose cilë prej neve kemi përvoja nga vendet e zhvilluara dhe dim se çka është mirë, çka është keq. E di që secila përgjegjësia që ka dhënë gruas ka dalë e përgjegjshme, ka dalë e suksesshme, edhe i ka kryer korruptueshme madje janë pranë shkencore. Kjo, po, janë po. Edhe pse mund të ketë edhe të tilla që janë përfshi, por megjithatë nuk është se mund të dojmë me sopat që është gratë janë kështu dhe burrat kështu. Sepse është ka mvaren prej shumë elemente. Do vash diçka që tash edhe është mirë prej cilit kont po e marrim cilat rrezikojnë më shumë ose më pak. E dim shumë mirë që vetë punësimi grave, do më thonë është nuk kërkohet elementi profesional, do më thonë nuk është shumë pak është elementi profesional. Edhe kjo normalisht që e denigran, do më thonë vetë... Në si një kuot. Si një kuot, ose edhe ne në kuvend në institucione, që është mirë që është, se për ndryshe asaj jo kuot nuk do të arrijë, edhe shtrohet pyetja pse është siguru kuota tek institucionet vendimarë, se dhe në kuvend dhe në qeveri, sepse ose qytetari i lirë nuk i beson një gruaje që ajo me marë përgjithësi institucionale, sepse mendojnë që nuk e ka guximin me rreziku me marë vendime, që lidhet me ato që ne po flasim, me mentalitetin. Tash mentaliteti është proces, do më thonë nuk ndryshon letë. Tash në anën tjetër nuk po mendoj që ne jemi burrat janë as diskriminus në Kosovë, sa dhe rrisim nga pak. Do shta duhet me ba, sepse duhet me ba një loj presioni prej institucionë, prej medias, sepse ndryshimi duhet vetëm me presion, ose me presion publik për me ba ndryshime. Tek ne fatkeqësisht po. Unë nuk mendoj që duhet, unë kam dy djem dhe dy vajza, edhe mi u thonë të drejten, kisha dash shumë që vajzat e mija me pas mbështetje më të madhe prej neve. Do më thonë, jo mi favorizu, po djemët e kanë një mundësi më të madhe. Do më thonë, nuk presit djemët me u pranu në punë për arsye të ndryshme. Vajza mundet me u rreziku edhe nëse ka kualitetin. Na kem nevoj edhe bazën ligjore me pas në regullë. Do më thonë, qalojmë në bazë ligjore. Shpesh ka ngjarje që ndodhin edhe ato kalojnë heshtë të rrezi. Edhe normalisht ka raste kur një grua ka qenë e diskriminuar, ka ndërmarë në i veprim që u konë, ka pas guxim, por institucionalisht nuk është përkra. Edhe s'ka pas, edhe tani të tjerat normalisht e zituin me pas këtë mbështetje. Unë jam feminist, e kuptoj edhe dume, por i shkon mirë kështu, në përgjithësi si shoqëni, se cili prej neve, edhe media, edhe shoqëni, edhe të gjithë, me i pa gjanat, realisht, qysh është mas mirë, qysh është mirë me pa unë e vajzën time, ose me pa motrën time, ose edhe kështu me... Po jo të gjithë e kanë aftësin edhe intelektuale edhe kulturore që të shohin se po bëjnë një dëm ndaj fëmijëve të tyre, një diskriminim, sa diskriminimi vjen nga shtëpia. Nga familja, ashtu rritë njerëzit, edhe atë edukim e barti në institucione në vendin ku janë. Dhe ty nuk të shohin si profesionist dhe me vlera, por të shohin si gjini, ose të shohin si një person që ju pëlqen dhe nuk ju pëlqen. Pra ndaj, ka pastaj është disbalanci gjinor, shoqëror, kualifikues, menagerial dhe demokratik. E përmendi vetoni që po, mediat absolutisht janë të rëndësishme në zhvillimi shoqëror dhe janë pika kryesore, pra nda jo me këtë rënditët si katër ta fuqi për shoqërin, naturisht që media e ka obligim që ta demokratizoj shoqërin, të ngris temat të cilat, jo veç pse konsiderohen tabu, se kjo nuk është një tem tabu, por ta të debatoj në holësi gjdo detajt, gjdo këndvërshim të asaj teme, të sjelin gjitha këndvërshimet dhe problemet që janë në shoqëri, në familje, edhe të kuptojmë dëmet që po i bëjnë vetë prindrit, vetë shkollat, institucionet, arsimtaret, politikanet, sepse shumë vendime vinë nga parlamenti i Kosovës. Tash ne e dim, për shemull, edhe në parlamentin tonë, që ka një gjuhë seksiste. Në ajo shpërnda në gjitha institucionet, edhe në media gjithashtu, dhe pas
pastaj qoftë si gazetare, qoftë si gro, ose si pra kudo në pozitat në shoqëri që janë, nëse ngrisin gratë pastaj zërin, ose debatojnë, me njëherë fillojnë disa linqime ndaj atyre grave. Nëse ngritë zërin një burë, nuk ka linqime të tila, ishe për shembull në rrjetet sociale. Po gjithsesi, kemi përparuar, po përparojmë çdo ditë, unë nuk jam pesimiste, nuk mund të jem, unë jam një nënë një djali që konsideroj si djali im dhe shokët e ti qoftë në shkollë dhe qoftë në basketbol, ku është janë djem të mrekullueshëm. Dhe unë si nënë, si prind, unë po edukoj fëmin tim me ato vlera të barabarta të mos i ndaj shoqët dhe shokët në bazë të gjinisë, por në bazë të vlerave. Dhe unë jam e bindur që shumë prindër të tillë po veprojnë kështu, edhe pse ka edhe të tjerë të cilët ndoshta nuk e bëjnë me qëllim, po sepse nuk dinë. Ka ki mentalitetin. Nuk dinë, po edhe rrethanat ju kanë krijuar atë formë të mendimit, por ne jemi media që ky debat, ky emision, pra ngrit këtë çështje, edhe përmes shembujve konkret, përmes debateve, përmes edukimit të fëmijëve tonë, të tregojmë që ne duhet të i respektojmë njerëzit si njerëz fillimisht, pastaj në aspektin profesional, me vlera dhe kualifikime profesionale, e jo njerëzit të gjykojmë kush është i bia kujt është, i biri kujt është, edhe ti vlerësojmë në atë mënyrë. Prandaj krijohet pastaj edhe pabarazia. Që i vjen media, e ka një rol kryesor. E pabarazia veton sjell shumë pak narsi, pak narsia pastaj e dim çka sjell. Prandaj ne nuk guxojmë të lejojmë që të vazhdojnë pabarazia, qoftë gjinore, qoftë sociale, qoftë kulturore dhe politike. Përmendëm më herët edhe përzgjedhjen e profesioneve apo punëve që ndoshta një person e ka anëtër me bo. Për shembull, ndoshta një personi të gjinisë femërore i pëlqen me qenë inxhiniere që e ceke që ka një numër shumë të vogël. Në anën tjetër, një person i gjinisë mashkullore ndoshta ka qef me u marrë me rregullimin e thënjeve apo çka do diçka tjetër që ndoshta nuk mendohet që është për burra si profesion. A mendoni që rrezikojnë deri në atë pikë që me plotësu ëndrrën e tyre, po ndonjëherë nuk ju besohet puna veç për shkak të gjinisë që e kanë? Absolutisht, ne kemi parë për shembull burra ose djem që janë shumë të talentuar për design, për grim, për make-up, edhe disa prej tyre kanë pasur guximin që të marrin atë profesion, disa të tjerë jo. Ose për shembull i kemi parë një vajzë diku që shumë media ka dalë që është punon me makina, automekanike. Ose shofer autobus. Po, edhe tash tregonte ajo vajza, e kam parë në disa intervista, tregonte që njerëzit nuk fillimisht se kanë pritur mirë, se kanë vlerësuar profesionin, po kanë shikuar gjinin, kanë parajgjikuar. E kemi për shembull Utën, ajo është një grua guximtare që po i shkel majat më të larta të botës, edhe cili mashkull shqiptar ka bërë ato për shembull, nëse po flasim për territor ose për komsi tonën ose të tjera, edhe ose për aspektin e vendit, e natyrisht që njerëzit pastaj po priren të ndajnë qoftë në gjini, qoftë edhe në rrethana të tjera që ne nuk duhet ta bëjmë, nuk mund ta bëjmë këtë. Ne duhet të shikojmë pabarazia, mendojon. Absolutisht. Pikërisht këtu fillon pastaj pabarazia, sepse domethënë ekzistojnë këto paraqykime, ti nuk mund të bësh diçka që dëshiron të bësh sepse ato e bëjnë meshkujt dhe jo femra, dhe e kundërta. Pastaj këtu kemi të bëjmë domethënë plotësisht me pabarazinë gjinore. Kjo është edhe një gjë tjetër që është mirët me rregullimin e thënieve, dhe e kemi pa që është bërë viral në rrjetet sociale duke u linçu për shkak natyrës së profesionit që ka zgjedhur me e bë. Këtu nuk është tani në pyetje vetëm jo barazia gjinore, por bullizmi, gjua cinike që përdoret nga komuniteti në rrjetet sociale e që ka arë deri te ndoshta i shtyen këta persona që të marrin vendime vetlënduese dhe jo vetëm. Por nga çka po duhet me lidh pak më herët në pjesën e mëhershme që përmendi Beharja për edhe vetoni sigurisht për gjuhën seksiste që përdoret në për kuvendin ton parlamentar, asnjëherë unë asnjë grua nuk e kam dëgjuar duke përdorur fjalor të dytë në aspektin seksist, ndërkohë që meshkujt janë domethënë të pamatur në këtë aspekt dhe gjithmonë e shprehin atë vulgaritetin e vetë përmes shprehjeve të cilat tashmë jemi mësuar gjithmonë me i ndëgju, edhe pritet nga secili karakter, pritet nga publiku se çka mundet me thonë. Pastaj më ra ndërmend një thënie që thojnë gratë duan t'i dojnë, dëshirojnë t'i duan për atë që janë, ndërka që burrat
për atë që mendojnë se janë. Këtu linë, do më thënë, edhe ajo pjesa e sinceritetit edhe leadershipit, le themi që gratë me atë që e kanë pozohen drejt punës, suksesit edhe krejt arritjeve, ndërka që meshkujt ndoshta pak edhe bojnë mashtrime, ma shumë se femrat, mashtrime në aspektin për mëmbrim aja të suksesit. Ne edhim që asë njëherë ndoshta nuk mëmbrim aty duke ullur dika tjetër, por që unë mendoj që meshkujt bëjnë pak më tepër në këtë aspekt, jo të mirë, se sa femrat. Në base prirën të jenë me të zotë? Sepse fjala bëhu burr ka ndiku në krijimin tonë, në personalitetet të ndryshme, në familjet e shumta shqiptare, ku fjala bëhu burr, mësrim e qika, këto gjana tjera, gjithmonë e kanë kategorizu burrin si një prirës të çfarë do lloj pune. I luftrave. I luftrave dhe jo vetëm, sepse gjithmonë e kanë kategorizu femrën si qika shkon në derë të huj. Edhe kur do që e kanë, edhe kur ka shku në usë e qika të shpia, ka thonë kjo është robi huj. Do më thonë, në asë një hapsir nuk e ka gjetë pozitën e duhur. Dhe njësë të konsiderohet si rob, do më thonë, si një prone të kuj tjetër, ajo grua do të edukoj brezat të tërë, fëmi të tërë, djem dhe vajza. E mund të kuptojmë ne si mund të edukoj një grua me gjitha këto kufizime intelektuale, financiare, pastaj të zërit të sajt, të dijes të sajt, të ndërgjërsimit, pra ndaj roli i gjithë neve është që ta ndërgjërsojmë shoqërin që roli i gruas është i jarë zakon shumë, i pas e vëndësushëm, edukon dhe lidë breza. Kjo mu shumë pëlqen në Kosovë që ka rritë, është rritë shumë, edhe është pranu te për mirë në komunitetin tonë, si Kosovale temi, sepse në Shqipëri ende e vuajnë pjesën ku femrat nuk kanë zë edhe ashtu sa duhet, si që është në Kosovë. Shoqëria civile është më guximtare, sepse ka patur një mbështetje ndërkombëtare më të madhe, edhe gratë kanë bërë mbështetje më të madhe, edhe mediale, edhe ndërkombëtare, sa do që ka patur kundërshtime, ose edhe tentime për t'ja mbyllur gojën së cilës falë, por mos të harrojmë edhe një gjë tjetër që deri viteve 70-a, 80-a, ne në shoqërinë tonë, shumica shoqërisë ka qenë analfabete klasike, që s'ka ditë asë shkrim, asë lexim. O disleksi totale. Tash, para mendo, çka do të thotë për një shoqërie që kemi qenë shumica, mos të themë se tash mundem numërin të harroj për qindjen, por shumica ka qenë për shoqëri analfabete klasike. Tash prandaj kemi një zhvillim shumë të madhë, shumë të papur, edhe kemi përparuar shumë shpejt, e ndoshta nuk po arrim të shojmë sukseset. Ndoshta unë kisha dashur të thejë se cili për ju e dini që unë i takoj komunitetit e Egjiptian, dhe përfatsoj atë komunitet, dhe kjo mrena neve është një storje në vete, sepse ju e dini që nga kjo komunitet si jetuin, si mbijetuin, si është gjendja, edhe unë jam shumë i lumtur që ne edhe në komunitetin tonë, të gruaja, kemi historie suksesi. Dhe më thonë, kemi politikane shumë të mira, kemi analiste shumë të mira, ka inxinjere shumë të mira, doktoresh, gazetare. Edhe me thonë drejtë edhe nga këtu inkurajoj që gruaja, edhe pse është në agendje ose në agendje ekonomike, sepse tek ne janë disa faktor shtesë, sepse zhvillimi ekonomik ka qenë ma ngjecun, edhe me thonë drejtë e kanë ma problem. Dhe me thonë, tek ne janë konsideru gruaja vetëm me umartu, me rritëmi, shqyqyrë tash nuk është ma jo agendje, sepse martesat kanë dodhë shumë herët dhe ju kanë nalë, Andra dhe ajo s'ka pas mundësi me shku manej në profesionin e saj. Edhe unë jam shumë i lumtur që, me thonë drejtë edhe si politikan, jo munu edhe kam tentu shumë që gruas edhe në politik, edhe në partik që unë e kam drejtu, pjesa ma e madhe antarve kanë qenë gra, vajza, edhe ato kanë dhanë shumë kontribut të këne, edhe ndryshimi kanë dodhë shumë i madhë për dalim prej mahere që ka qenë para viti 2014, kur vajza nuk o po fare aktive, vajza e komunitetit e Egjiptian, ka qenë vetëm votu, se ndoshtë edhe ato duke dirigju. Sot kemi vajzë, grua që kandidojnë seriosisht, me hymë, me ubo antare kuvendit Kosovës, me marë pozita në institucionë. Duhet me udhanë mundësia, duhet me udhanë edhe me pranu një realitet, sepse ne nuk kemi humbje prej kësaj si bura, nuk kemi humbje që me liru edhe me dhanë mundësia. Përfitojmë. Mundësit janë, Kosovë janë. Tani kanë fillu edhe fmitë. Më konsideroj që janë. Kur janë shkollu vajzë, gratë dhe kanë kry fakultete, tani kanë ndryshu dhe fmitë, edhe fmitë shkojnë shkollë, edhe ndryshimi vjen nga branda. Me gjithat, unë e prafe shfrytëzoj rasti me lejen e juaj, nga këtu me bathirje,
që edhe ato me qenë me pas guximin, edhe me ndërmarë veprime me realizu gjithë ato që dëshirojnë, sepse të gjithë ne përfitojmë prej kësaj situate. Bashkë gjitëm thirjes tënde, edhe unë jam absolutisht edhe si qytetare e Kosovës, por edhe si gazetare, pjesë e shoqërisë ku ne duhet ta ndërgjegjësojmë secilin për komunitetet mënyrën se si jetojnë. Po gjithsesi ndryshimi vjen nga brenda. Sakt. Ndryshimi duhet vjen ne mos lejojmë, as komunitetet mos lejojnë që dikush t'ja tregoj pozitën. Thotë ti ta përcaktoj çka duhet të bësh. Se po të lejonim edhe mua do të ma kishte përcaktuar dikush tjetër. Unë nuk kam lejuar dhe nuk lejoj kurrë. Kjo është kjo formula. Koma tentime, për shembull të X personave të tregoj çka ti duhet bësh edhe ku ti duhet pozicionohesh. Ne nuk duhet lejojmë. Prandaj ndryshimi është individual, edhe ajo vjen pastaj edhe tek grupi, edhe tek shoqëria si tërësi, edhe të mos lejojmë që dikush të na përcaktoj pozitën tonë, rolin tonë. Ne duhet marrim rol. Ne duhet marrim detyrë. Ne nuk jemi sklever të na jep dikush detyra. Ne jetojmë në një shoqëri demokratike ku bazohemi në ligje që i respektojnë të drejtat e secilit, edhe secili duhet ta ngrisë zërin të mos pres dikush të jep drejtësi. Në atë moment kur ti pres dikush të jep drejtësi, ta tregoj pozitën ku je, ti s'ke për ta marr kurrë atë pozitë. Qoftë si shqiptar, qoftë si egjiptas, qoftë si rom, qoftë si serb, qoftë si bosnjak, fare ne po flasim si njerëz. Ne nuk guxojmë që dikush na përcaktoj kush jemi ne edhe çka duhet bëhemi. Duhet ta ngrisim zërin ton, edhe kemi ngritur zërin, edhe ngrisim ai guximi që është, sepse ne nuk duhet lejojmë kushdo të qofë në atë pozitë të tregoj çka duhet unë të bëj për jetën time, qoftë personale, qoftë profesionale. Prandaj guximi është edhe individual, por ne duhet të arrisim se ka njerëz që friksohen. Frikson nga pozita tjetrit. Unë desha të kthehem pas, domethënë pak tek evolimi i femrës. Është vërtet që femra ka evoluar në shoqërinë tonë, dhe nëse bëjmë një krahasim viteve të kaluara, domethënë viteve të fundit me ato më të kaluar, sigurisht që ka pasur përparime në këtë aspekt dhe ka evoluar. Mirpo, përkundër Beharës që tha me ritma të shpejtë, unë nuk mendoj që ka pasur ritma të shpejtë këtu. Unë mendoj që ka shkuar me ritma më të avasht dhe herëherë edhe me dhimbje për femrat që kanë fjalën. Ne me raste po. Nëse marrim dhe shikojmë domethënë rastet e fundit të vrasjeve të femrave domethënë që ndodhin, kryesisht ndodhin nga meshkujt, nga partneret e tyre, nga bashortet apo nga njerëzit që kanë patur ose kanë lidhje me to. Pse ekziston kjo agresivitet i meshkujve ndaj femrave? Unë mendoj që është domethënë për shkak të mentalitetit të rrënjosur, domethënë të trashëguar brez pas brezi që ata kanë, që domethënë gjithmonë dëshirojnë të tregojnë në një marrëdhënie, qoftë marrëdhënie domethënë bashkëjetesë, martesë, dëshirojnë të tregojnë ata se kush janë të zot, domethënë dhe të tregojnë vendin e femrës, ku femra duhet të pozicionohet, çfarë ajo duhet bëj, çfarë norma duhet të sillet ajo, dhe pastaj këtu kemi të bëjmë me femra që ndoshta pranojnë domethënë atë lloj jetese, por me femra pastaj edhe që janë vetësuar, sot ka femra shumë të vetësuara që nuk pranojnë domethënë të trajtohen në atë mënyrë, dhe pastaj vim deri tek ndarjet mbase divorcet. Unë mendoj që divorci është një zgjidhje shumë e dobishme për martesë, pastaj tek ne nuk mirë domethënë kështu, dhe divorcet përfundojnë edhe në rastet që i përmenda më herët, edhe në akte kriminale të vrasjeve. Shtoj këtu po, diçka, nëse më lejon, se ne po, nuk po flasim për një fenomen që është në krejt shoqërinë, për vrasje që ndodhin në tërsi. Kur është e vërtet që ka po vrasin gra, po kërkush nuk po fletë sa vrasje po ndodhin në tërsi në Kosovë, që ka vrasje të shumta. Po, e ne po flasim pse ndodhin pikërisht vrasjet e grave, domethënë për shkak të mentalitetit, problemin që ekziston i brendshëm në shoqërinë tonë, për trauma që njerëzit i kanë, për këtë ne çka diskutuam është kjo që po themi tash që çove të çështja e vrasjeve ndaj grave. Ne nuk po flasim për vrasjen ndaj burrave. Burrat me burra sa vrasjet po i bëjnë. Domethënë kur po ndodh një vrasje mes burrave, normale pe llogarisim, por nëse po e vrasësh, po diskutojmë rreth barazisë gjinore. Femër dhe në këtë rast burra dhe gra. Normalizojmë disa gjëra, disa të tjera jo. Të vritet një burr me një burr, po themi normal, është se ata atë jo, kanë. Jo, absolutisht nuk është as pak normale. Po, jam duke të kuptu. Po ne po i normalizojmë disa fenomene, disa të tjera jo. Nëse diskriminohet një burr nga një burr, në rregull është. Nëse diskriminohet, jo, pastaj varet kush. Po, i fort burri adopt gruaja dhe dominus. I forti po dominon ndaj pra më të adoptit, më të cenueshmit. Është njësoj. Ne nuk po flasim për dhunën ndaj fëmijëve.
sepse i forti po e dhënon ato më të cilushme. Pikërisht për barazin, do më thënë gjenore, dhe ti nuk mund të përmendesh një rast që një grua, do më thënë për qështje të tila, ndo njëherë, do më thënë, arsye pëse vritë në gratë janë krejtësisht, do më thënë, qesharake, kriminalistike, që kemi të bëjmë pasaj me ato me të ashtu quajtura qështje nderi, që është bërë, mendoj, si një ombrell për të mbëlluar disi këto akte kriminalistike në, do më thënë, shumë një që kërë. Me ty se që ka thua, mirë, po këthemi prapë të gjeneza e problemit, sepse është qështja, që një shembul, pse ma herë gjithmonë profesioni mësuesës është qenë i destinun vetëm për femra? Se e kam pa si model të zhvillimit edhe të transmitimit të edukatës. Dhe është shumë normale, gjë që meshkuj ka pas shumë më pak mësues, le themi tash kështu në realitet. Por, kjo pjesa e divorcit, martesave, dhunës familjare, këto janë problemet të cilat kanë me shoqëru, jo vetëm tash, por nga gjithë jetës. Sidomos shoqërinë tonë, domethënë, në shoqëri. Jo, dhe jo vetëm, këto ndodhin gjithkohë. Shoqëri shqiptare, domethënë, është ende një. Jo, nuk është vërtet. Jo, nuk është vërtet. Jo, se kjo nuk është normal. Themi që vetëm shoqërinë kosovare tonë ka dhundaj. Kjo ndodh kudo. Mirë, po ne tani po flasim për shoqërinë shqiptare. Po, sepse po flasim për shoqërinë në secilë shoqëri ka vrasje të tilla. Madje të ne, ndoshta edhe si ne. Okej, do të thonë sipas se është normale të ketë vrasje të tilla. Flasim për pedofilinë, se dha flasim për dhunën seksuale ndaj fëmijëve, për dhunën fizike, psikologjike ndaj fëmijëve. E dashur, ne po flasim për barazinë gjinore. Pastaj ne, sigurisht ka tema të ndryshme për të diskutuar. Ne po flasim për barazinë gjinore dhe shkaqet, domethënë që çojnë deri tek vrasja e femrave nga meshkujt. Në këtë drejtim, siç e tha edhe Beharia, ka qenë një tranzicion i shpejt, jo ja vashë si që të te, sepse ne jemi, e përmendi vitet e 70-a, nuk jemi largë. Ka patur dhe më thënë. Para 10 viteve, për shembull, ne nuk kemi pasur femra me të guzimshme që të raportojnë dhunën. Po, sigurisht, ti po fletë për 1% femrave pastaj, unë po flasë për në tërësi. Po, sigurisht, kjo është një trani cili po hecë. Ti mos i merë të analizosh vetëm femra që kanë përparuar, mirë, po duhet marrës. Por nuk bëhet përparimi brenda natës, me kohë, ajo është relative. Si jores për flas, me një kohë kam punu dhe në gjykoata dhe i kam përcjel. Sepse ne nuk jemi do më thënë pasaj dhe me shumë proceset e gjykoatave, të isha shumë raste që dhe grat janë të dhunshme. Do më nëse shë raste dhe në gjykoata dhe grat janë të dhunshme në raste të caktuara. Sigurisht. Do më s'kam fuqi, por e i përdurin format të tjera të e grat. Apo denuncia në spital për shkak të inateve ose urrejtjes madhe sa akmarjes. Ne nuk po flasim Domthonë kjo është relative. Edhe mos harrojmë brenda Kosovë, prej me ka zhvillim. I kemi dy presidente femra, gra. Domthonë që në historinë tonë kanë qenë Gjudiset i kemi femra. Ka qenë e kemi pas tash ka qenë një samet që janë kanë presidente të botës. Vetëm Vjosa Osmani ka qenë vetëmja grua. Kështu që edhe kjo është edhe më thon drejt president Yahya Aga ka qenë një prej presidenteve. Akoma mbetet ikona e politikës. Sigurisht, ka punuar. Ne po flasim për fenomene të caktuara. Jo, nuk është fenomen as për 1% të madhe të popullsisë, domethënë. Ne jemi shumë më mirë se vetë ajo. Kisha më thënë se s'ka përqindje të sakta të dhunës. Unë nuk si gazetare dhe si prind, unë nuk... Si femra trajtohet në vendin tonë. E qartë është, po prandaj, unë vi prej këti vendi, unë kam linë këtë vend, jetojnë këtë vend, vi prej këti vendi, kam edhe perspektiva nga jashtë shoqëri se si jetojnë, si veprojnë. Kemi të dhëna shkencore që kemi qasje të gjithë të shojmë, edhe dhëna faktike, institucionale për së cilin vend, edhe për ne gjithashtu. Ne nuk përbojmë do shtanë të një dalim të madhë në aspektin edhe të dhunës, por edhe të leadershipit femror, gjinor. Po është problemit e ne për shembull që ka papunësi e para, e dyta që trashëgimia ndahet në bazat gjinore, e kjo është më problematike për pra dëshirat e grave, jo vesh dëshirat, po avancimin e gruas dhe vajzës, pastaj që duhet ne si shoqëri. Varësia ekonomike, duke u thënë pjesa. Prandaj, varësia ekonomike çon pastaj në shumë të lashe. Po nëse ti e ke guximin që ti thesh këto ato stereotipe, kush do të ndalë? Prandaj edukimi është pjesa kryesore që kisha më shumë ndoshta. Pastaj ne duhet marrim parasysh edhe disa faktorë tjerë që çojnë drejt edukimi, është pamundësia. Disa femra nuk e kanë mundësinë domethënë të edukohen njëjtë siç të tjerat ata. Tora para 20 viteve. Nuk domethënë nuk e kanë të zhvilluar atë mendësi në rrethin ku jetojnë. Si femër. Për shembull mediat më herët nuk kanë pas mundësi me dal në ekran. Po, është plotësisht jam dakord. Edhe ka shkencë që punojnë në informalitet. Për shembull kanë biznese familjare.
Edhe u dheqin familjet. Ju dheqin bizneset familjare. Pastaj duhet kemi parasysh dhe zonat rurale, domethënë jo vetëm flasim edhe për zonat rurale, po ne për shatra. Për shatra po flasim për shembull për agrikulturën. Kan shumë fermra që kanë biznese bashkë me bashortët e tyre, po i kanë informale, nuk i kanë të regjistruara, ato e u dheqin. Kështu që shteti duhet ndikoj që të fuqizoj ato. Po ti regjistroje ta dim gratë sa u dheqin. Për shembull kemi në Rahovec, gratë u dheqin biznese me punë dore, me tushi, me reqen. Edhe ato janë gratë biznesmen, është tjetër punë që ne e shohim atë punë sikur ajo asgjë s'është. Gratë në Rahovec i kanë pra dyqanet të tyre me punë dore që i kanë bër familjet të tyre me shtëpi, me gjithçka, me shkollim. Edhe ajo është biznes, është leadership, liderizëm është. Po është ne po e shohim dy po i ndajm. Gratë që dalin media, dhe i konsiderojmë suksesshme, ato tjera që s'dalin media, ato nuk janë suksesshme. Prandaj ne duhet të edhe në studime sot vajzat janë në numër më të madh që studiojnë. Domthonjë kjo statistike sa. Është vërtetësh kjo, po. Domthonjë që është një dëshmi e mirë, është një plus i mirë, po shef një. Unë them, evolimi ka ndodhur, domethënë fatmirësisht ka ndodhur, mirë, po vështirësi gjatë evolimit kanë qenë shumë tasë. Edhe një zot dëzova këtë ditë këtu në herë gruaja ka ndajt ka qëndruar në shtëpi, edhe burri ka punuar. Sot burri vrapon, intervenon, e bën shumë punë që mi zet një punë gruas, domethënë me angazhu gruan sepse vetë si ja del, domethënë është koxha, koxha e mirë sepse përpara gruaja ka ndajt. E shohim burrin si partner, më përpara nuk e kanë parë, se ne kemi jetuar rrethana çnjerëzore si shoqëri. Të gjithë. Të gjithë. Jo, çnjerëzore po flas, jo, sidomos viteve të 90-ta. Sa më mëna. Përball me varfëri. Kushte çnjerëzore, po në Kosova nuk duhet ekonomike. Ne po pozita politike kemi një rikë. Veç kur kemi lindur ne edhe kur i dim ne gjërat Kosovën, shoqërinë tonë duhet ta shohim në çdo etapë të zhvillimit. Pikrisht. Ne kemi problem të shohim dhe jo vetëm 10 vitet fundit, por edhe më gjatë. Ne kemi jetuar në kushte shnjërzore buz ekzistencës. Prap ne ja kemi dalur si shoqëri të gjithë. Unë nuk po flas fare në mënyrë përjashtuese për të gjithë. Ndoshta dikush komunitetet kanë jetuar edhe shumë më keq, po të gjithë si shoqëri kemi qenë në varfëri dhe kemi jetuar në kushte shnjerëzore. Tash, krahasoja për ju e humbur totalisht, si për gratë, si për burrat, si për fëmijë, si për ne si tri ose si fëmijë. Kemi një përparim dhe ne unë nuk mund të jem pesimiste, ne kemi përparuar. E çka unë dëshiroj, çka ne gjithë, pastaj është tjetër. Sigurisht që dëshirojmë edhe më shumë. Ti vetë po e cek tani, domethënë ka zgjatur si për ju ky përparimi që ti po e përmend. Ka zgjatur për ju. Ka zgjatur si për ju, domethënë ti përmend ato vite, po. Ka zgjatur, unë po them shumë shpejt. Jo, ti sapo e përmend, domethënë vitet që edhe më përpara kur ne nuk ishim që e thua, domethënë 90 me vitin tash nuk është avash. Nga vitet 80 ta krahasojmë. Viteve 90-ta ne kemi qenë të robrun. Pikrisht. Domethënë ajo periudhë nuk guxon që të kalojë dhe themi na jetuam prej viteve 60-ta dhe ka përcjellim në vitin 99. Jo, ne tani po flasim për shoqërinë e tyre, gjithë ata. Është edhe një statistikë që e dokumenton këtë rritje në emancipimit të femrave si gjini. Për shkak se muajt e njëjtë, për shembull, nëse jemi tani në nëntor, vitin e kaluar në muajin tetor ka pasur numër më të ultë të shkurërzimeve, ndërsa tani ka pasur numër më të shtuar, jo që nuk kanë ekzistu kur dhunat në përmes qifteve, por është rrit vedisimi që nuk duron një grua diçka që është e padrejtë, dhe kjo ka shumë rëndësi. Po nuk është vetë dhuna, thjesht njerëz që shohin gjërat e tyre jetën e tyre. Po pra, edhe është okay, është okay mundo. Në të kaluarën s'ka qenë okay mundo. Okay. Në të kaluarën kjo ka qenë një tragjedi për një familje, në qoftë se një grua e ka lënë shtëpinë ose varësisht prej ndarjes. S'ka pas edhe ku të shkoj. Po pra. Kështu që kushtet ekonomike, zhvillimi shoqëror është edhe kemi përparuar, por natyrisht që kemi shumë punë për ta demokratizuar shoqërinë dhe për ta thyrë mentalitetin që është ngulmu gojja shumë, jo vetëm në Ballkan, po. Si tërsi. Po i falenderoj shumë për gjitha këto këndvështrimet e juaja se njëherë veç meta kështu si topi pingpongut. Ne faleminderit shumë për këtë këto pikpamjet dhe këndvështrimet e juaja. Po besoj që me këtë pjesë po e përçojmë sadopak një mesazh të mirë që duhet të jemi të barabartë si shoqëri, të jepet mundësia kujdo që i ka ato aftësi qoftë intelektuale, qoftë profesionale për të pasur një pozitë të caktuar, që po shpresoj që çdo ditë do të jemi më mirë. Nëse fundi nëse më lejohet, do të ja domethënë t'i pja një mesazh
për gjitha gratë dhe vajzat që na ndjekin. Pasi që unë nuk jam një person që njerëzit që më njohin, se nuk jam person që njihem në masë të gjerë nga njerëzit. Njerëzit që më njohin nuk janë mësuar të më shohin në debate dhe diskutime të tilla, sepse gjithmonë kam patur ato, po, kam patur ato rezervat e mia. Mirëpo kur më bët ftesën dhe kur pash temën që do diskutoj, nuk hezitova të vija, sepse mendoj që është një temë që duhet folur dhe diskutuar vazhdimisht, pasi që femra, do më thonë, duhet të kemi vedisimin si shoqëri e tërë rreth ngritjes së femrës dhe nivelit të saj në çdo lloj sfere të jetës. Dhe mesazhi që doja të ju japja femrave është të kenë besim dhe të ruajnë atë besim që kanë në veten e tyre gjithmonë, të çlirojnë një herë mirë nga çdo lloj paragjykimi dhe frike, dhe sado e vështirë të jetë rruga dhe pengesa që do hasin gjatë rrugës së tyre, të mos ndalen, sepse është më rëndësi, do më thonë, të jenë të destinuara në cakun ku dëshirojnë ato të arrinë. Dhe një mesazh tjetër shumë më rëndësi është që ne duhet të përkrajmë femra, do më thënë përkrajmë njëra tjetrën. Ky është një mesazh shumë i rëndësishëm, pasi që ne vetë mund të arrim, do më thënë, të jemi aty ku dëshirojmë të jemi. Mbase, unë i thashë edhe më herë zonjës Bahare, jo gjitha kemi mundësin, jo gjitha femrat kanë mundësin e njëta, do më thënë, për të bërë gjëra që dëshirojnë të bëjnë dhe për të arritur aty ku dëshirojnë të arrin. Por nëse ne e bëjmë, ne ja dalim, të ngrejmë pas vetes dhe vajzat e tjera. Kjo është shumë e rëndësishme, do më thënë, dhe kështu të kompletojmë misionin tonë si femra. Faleminderit. Faleminderit edhe një.